Jemi live tu në ABC dhe ABC Radio 105 FM. Në këtë P4, pjesë 4 dhe të fundit e emisionit, do e mbyllim me Loretta Berhamin nga Botimet Pegi. Ervin Çuri vazhdon që qëndron me mua se duhet kujtojmë ç'është ferma e kapshëve. Dhe pse duhet ta shikoni nesër dhe pasnesër në teatrin Kombëtar nëse kanë ngelur te turbina nëse kanë ngelur bileta. Libri ka sjell Loretta sot quhet Amerikania. Emri autores është Tmer, nuk e them dot, do thot vetëm Loretta, është e pamundur. Nga Botimet Pegi. Ej, kafe Borbone, zonja Zotri, kafja me mirë në treg. Ledio jeri pa parë, plak. Pare shka qeshu ledio tani në studio. Në regjia tje, për një me Derkusin Hosho. Emisioni numur 836, sezoni 21. Sot është data 13 tetor 2023. Loretta Berhami, rimin broma, do më tregosh se ç'është ky libër, por unë duhet të kujtoj vetëm që është një histori e fuqishme dhe e dhimbshme mbi emigracionin, identitetin dhe racën. Emigracionin apo imigracionin në këtë rast? Edhe emi dhe imi. Imi është kur është në pritje. Emi është kur është në da. Pra, kur ti deli emigrant, kur ti vjen brenda je imigrant. Në këtë rast është dhe mund të thuash edhe migracion që i përfshin të dyja. Po, pra. Historia e fuqishme pra zonja zotërinj që do gjeni në këtë libër dhe e dhimbshme mbi emigracionin ose mbi migracionin, identitetin dhe racën. Është një libër që ia vlen ta kenë në shtëpinë tuaj, sepse kritika sidomos në Amerikë apo jo. Është përkthyer në 30 gjuhë botës. 30 gjuhë botës. Po në Amerikë ka fituar shumë çmime. Ndër të tjera në National Critics Award, do me thënë... Mi thua e tik se kjo në anglisht dhe unë nuk i them do. Çmimin e... 2013, po. Qarkut të kritikve letrarë. National Book Critics Circle Award for Fiction. Pasaj ndër 10 librat më të mirë të vitit 2013, The New York Times Book Review, fitua se The Chicago Tribune Herland Prize for Fiction 2013, dhe fituese e fushatës një libër në New York. Një libër në New York apo një libër në New York? Një libër në New York. New York që është lojë fjalësh me New York, sa është libër që jepet në shtetin e New York. Po, pra. Çmim që jepet në shtetin e New York. Të nisesh drejt i botës së re duke praktikuar jetën, familjen dhe dashurinë tënde është e vështirë, ndonë se ajo botë shtrihet para teje si tokë e premtuar. Për i themelun është domosdoshme të ikë nga vendi i saj i varfër, pra është një gocë i themeluja. Është personazhi kryesor. Nga vendi i saj i varfër dhe asfiksues, nga ishte i themeluja? Nga Nigeria. E bukur dhe plot vetbesim, i themeluja arrin të shkëlqejë në studimet universitare, por para të parë ndeshet para gjykimit dhe racizmin amerikan. Në çfarë vitesh bëhet fjalë kjo ngjarje? Vitet fundi i viteve 90. I dashur i saj Merun. Pastaj vazhdon me rrëzjedhjen e Obamës, është arrim në ditët tona. Po pra. I dashur i saj me rrugën drejt Londrës në kërkim të punës dhe dokumenteve. I dashur i saj që ishte po ashtu nga Nigeria. Jeta kemi dy emigrant, njëra shkon në Amerikë, tjetri shkon në Angli. Në Angli. Jeta e tyre me rrjedha krejt të ndryshme në kontinente tepër të larta. Megjithëse arrin të krijojë një jetë profesionalisht suksesshme, i themeluja dhe të ketë një lidhje dashurie që s'ka të shar, sërish brenda saj gjallet pakënaqësia. Ajo ndihet e huaj në jetën amerikane, nuk arrin të hedh rrënjë dhe nuk gjen paqe. Vendos kështu i themeluja të kthehet në atë, por atë u ka ndryshuar Nigeria. E huaj në tokën e huaj dhe e huaj në vendin e saj, ajo tashmë është amerikane. Një histori e fuqishme dashurie, por dhe një histori e dhimbshme mbi emigracionin dhe identitetin siç tha më lart. Kritika pafund pozitive, për shembull Los Angeles Times. Shkruan pjesërisht histori dashurie, pjesërisht kritik shoqërore. Ky është një nga librat më të mirë që do lexoni. Personazhet e tij janë përvijuar me shumë hollësi, por subjekti bëhet shumë i njohur rrezikut të emigracionit, vështirësitë të qenit i huaj në një tokë të re. Adiçe, që i bie tjetë, Adiçie, që i bie tjetë autori apo jo? E librit. Nga është Adiçie? Nga Nigeria. Nga Nigeria dhe kjo. Çfarë emër është Adiçie? Amerikane me origjinë nigeriane. Chimamanda? Ngozi? Adiçie. Në shef që e the? Sa bukur. Chimamanda. Chimamanda është emri. Adiçie është mbiemri. Fyta.
gërmon pra kshu Chimamanda, edhe më thellë, duke gjetur mënyrën që të na i dhën, për të na i dhën këto probleme në këndvështrimet e reja. Kshu shkruan pra LA Times. Mhm. Ndërsa New York Times Book Review shkruan jashtëzakonisht prit dhe tepër empatik një roman që na vë pa frikë përpara syve realitetet trondiste të kohës, jeton një analizë përkryer e përvojës universale njerëzore. Ndërkohë The Guardian ka shkruar për këtë libër, zonja zotrinj, në Duke është një histori dashurie, historia e dy dashurorëve qysh në fëmijëri, por që marrin rrugë të ndryshme kur rriten, por është dhe një analizë brillante e qendrimeve moderne ndaj rasës që përfshin tre kontinente dhe prek problemet e identitetit të humbjes dhe vetmisë. The Washington Post. Amerikana është një satirë shoqërore e maskuar si komedi romantike. Ajo cyt dhe shpotit, por me dashuri. Dhe Chicago Tribune, me që lexuam dhe të rezervet fundit, ambicios dhe i shkruar në mënyrë të shkëlqyer, shkruar Chicago Tribune, Amerikana trajton temat e racës, identitetin, marrëdhënieve të dashurisë, komunitetin, politikën, privilegjet, gjuhën, flokët, etnocentrizmin, imigracionin, intimitetin, blogjet, librat dhe Barack Obama. Mbulon tre kontinente, rrok, dekada, hov, hareshëm nga kapitull në kapitull, në qytete ndryshme dhe në jetë të tjera. Tani më thuaj dy fjalë për këtë, Loreta, për Amerikanen, pra, e, sepse pyetja ime që vjen në mendje është kjo, kur lexova që thashë e huaj në tokën e edhe në tokën e saj ndihet e huaj, apo jo, edhe në Nigeri. Amerikania pra, ajo është Amerikania. Ajo kthehet çfarë dhe i thonë Amerikanit. Çfarë thotë shqiptarëve, të cilët ikin jashtë shtetit? Ky libër Amerikan. Çfarë më ka thënë mua që jam e hikur? Unë kam gjetur që jeton në Zvicër. Po, kam gjetur jashtëzakonisht shumë veten aty brenda, sepse që nga fillimet e mia deri më sot, më kanë shoqëruar dhe vazhdojnë të shoqërojnë një sër dilemash, se je gjithmonë e tërhequr nga rrënjët, nga e ardhmja, nga ëndrat, nga malli, dhe gjithë libri përshkohet nga kjo frymë. Pra, jemi me një personazh që është jashtëzakonshëm, është një grua, një vajzë, cilës unë mendoj, nuk mendoj që do ketë grua në Shqipëri, që do ta lexoj dhe nuk do doj t'i ngjante pak, se është pa filtra, është jashtëzakonisht e ndershme, po jashtëzakonisht gjithashtu kurajoze. Dhe kemi këtë personazhin që pson këtë rritjen e dhimbshme, pikërisht sepse është gjatë gjithë kohës e tërhequr në dy drejtime. Nga një anë do të eksploroj botën, do të ndihet e lirë, se fundi e fundit vjen nga një vend që mund të jetë Nigeria, apo mund të ishte fare mirë Shqipëria. Pikërisht pra. Vjen nga një vend pra ku... Ky është synimi i këtij emisioni, pra si ta aktualizojmë, si ta kontekstualizojmë. Eksakt. Jo, Biles, unë do doja ta insistoj këtë pjesë. Pra, vërtet nuk ka fare rëndësi se cili është vendi nga i cili vjen autori apo personazhi. Është unë jam ndier si ky personazh, sepse kam ardhur nga një vend që kishte dhe ka ende sot relativisht pak shpresa, që nuk u ndihesh e ndrydhur, ku e ardhmja nga një herë të duket e zymt dhe shumë nga të rinjta, edhe sot e kësaj dite, siç po e tregon edhe tendenca demografike, mendojnë që ardhmja është jashtë. Por në fakt. Dhe jo se nuk është e vërtet, por jo dhe aq. Ajo që dua të them unë është që jo gjithçka, ajo ëndra që ata mendojnë nuk është kaq e larë me ardhë dhe kaq e bukur dhe kaq e pastër. Dhe kjo nuk do të thotë që dua tash të bëj moral dhe të mos hikni nga Shqipëria, se nuk se letërsia nuk ka këtë lloj synimi, sidomos unë nuk kam këtë lloj synimi. Mendoj që thjesht që është një libër që të bën të jetosh disa jetë të tjera. Dhe edhe nëse i ke jetuar dhe ke emigruar dhe i e kthyer apo po mendon të kthehesh apo je, të bën të ndihesh më pak vetëm, se kjo është bukuria e letërsisë, që ka një mesazh universal dhe ty të bën të ndihesh më pak vetëm. Ka pjesë fantastike brenda në libër, njëra që me që po mpyet çfarë do të thuash 2-3 fjalë për këtë. Njëra për shembull që vërtet më foli shumë, ishte gati satirike, Chimamanda, përmend, pra i femeluja, përmend, femeluja ka arritur të hapi një blog. Në Amerikë është bërë suksesshme, është bërë amerikane, jep leksion në Princeton, është integruar. Dhe ka hapur njëkohësisht një blog i cili ndiqet, dhe flet për racën, për identitetin, për emigrantët, dhe flet për këta emigrantët nigerian, pra, që punojnë 12 orë në ditë, kursejnë, mbushin valixhe me rrobat përdorura, kthehen një javë në vit për vitri në vendin e tyre, shpërndajnë dhurata ke miqt, ke afërmit, ke komshit, kthehen përsëri në Amerikë dhe ulen para kompjuterit dhe zihen në përblogje dhe në forume me njëri tjetrin për gjëra që janë relevante për Nigerinë, po për në Nigeria askush si pyet. Ata janë komplet të defaktorizuar. Dhe vetëm një mënyrë që thotë
thot më bukur se shpo e them unë, e vetëm mënyrë që të ndihen pjesë e vendit të tyre dhe të në një farë mënyrë të zbusin mallin është të zihen me njëri tjetrin. Bukur shumë. Online. Dhe, po, është identik ajo që ndodh me ne, dhe më thonë, edhe unë si e uaj, dhe po të shofësh, ndoshta tashmë nuk ekzistojnë më forumet e blogjet, po ekzistojnë rrjetet sociale. Dhe është ajo që bëjmë ne. Pra, në vend që vërtet të përpiqemi të përfshihemi në jetën politike të vendit dhe pastaj këtu futemi vota emigracionit, duhet vi, ne zihemi me njëri tjetrin, sepse faktikisht na jemi të defaktorizuar. Pastaj unë jam rasti rall se unë vi kam punën këtu, po që ka shumë të tjerë që nuk janë në këtë pozicion. Kështu që për të kthyer te libri, mendoj që është një libër që vërtet mund të flasë shumë shqiptarëve. Ne jemi të gjithë deri diku emigrant. Ose edhe nëse se kemi përjetuar vetë, kemi njerëz jashtëzakonisht afër që e kanë përjetuar, e kemi familje, e kemi gjak. Dhe imagjino palesa sa do përjetojnë nga ky moment e tutje, palesa njerëz po presin që ta bëjnë. Po presin që ta bëjnë. Është muaj i lloterisë amerikane, më kanë thënë. Më duket se po, unë nuk kurse ndjek shumë këtë gjë, por duket se po. Po, ma than diku tjetër kur isha e ftuar për të folur për librin. Pra, edhe pas 30 vjetësh në Shqipëri, ëndra amerikane vazhdon të jetë e pa prekur fare. Është mit. Absolutisht. Po, këtë absolutisht. E them bazuar në eksperiencën time, duke folur me njerëzit, duke parë çfarë ndodh lart e poshtë me njerëzit që un punsoj, që po dokush shumë shqiptar që njohim për gjithë shkuara, atje në moment saktuar janë zhgënjur. Ne këtë kjo ndodh edhe në libër. Vjen një pikë ku personazhi kryesor, thash, megjithëse është super integruar gjithë atë jetë, se doja të nënvizoja faktin që nuk është se nëse kthehemi duhet patjetër të mos ja kemi dalë mbanandej, nga një herë është dhe e kundër, ta pikrisht se ja dolë mbanandej dhe ajo ëndra na u shfry, apo plasin që një flusk sapuni, dhe pam që fundja fundit nuk është se ajo ishte lumturia, se nga një herë nuk është vetëm suksesi, nuk është vetëm paraja që të bën të lumtur, ke nevojë edhe për një domethënie tjetër apo një dimension tjetër më të thellë. Edhe i femeluja kthehet në atë dhe rikërkon, kjo është pjesa e dytë e librit, dhe kërkon diçka tjetër. Do rigjej të dashurinë e saj, prandaj është dhe histori dashurie, pra është vërtet kërkimi një identiteti të ri. Në fundim ajo kthehet në Nigeri apo jo? Edhe Chimamanda, e cila është autoria, autoria, e cila është me origjinë nigeriane, pra ka lindur në Nigeri, ka emigruar, është deri diku pjesërisht jeta e saj, është frymzuar nga gjërat jetës saj, e cila është amerikanizuar, është një nga personazhet më me influencë të vitit 2015-2017, në top 30 të personazheve më ndikuese sipas Timesit. Pra, nuk është kollaj, ta rrish aq. Është gjysmë e kthyer në Nigeri. Pra, një herë në vit shkon, ka një kurs atje për feminizmin, është edhe ajo është kthyer deri diku. Sa vjeç ka autori tani po flas? Autoria është e 77-s, si bie, 46? Është e re, do të thotë, është gruaja e re. Po. Edhe është kaq e njohur në Amerikë, pra njohur. Është zakonisht e njohur, po. Se në momentin, po ky është libri i saj që Jo, ky është libri i saj i dytë apo i tretë, po ka shkruar libra të tjerë. Me këtë roman është bërë i njohur. Me këtë. Me këtë. Ky është libri i saj më i njohur. Po. Sepse ka provokuar jashtëzakonisht shumë dhe thotë, dhe në përgjithësi është gjëja më e bukur e librit është që thotë sa gjëra që janë vërtet pa filtra. Nuk është politically correct. Do me thënë, kur shkruajnë amerikanët i përpichen të mbahen, sidomos kur flasin për emigracionin, për të huajt, për çdo thotë jesh amerikanë, ëndra amerikane, si i presim ne, raca, janë gjithmonë, diku aty në libër thotë, në qofë se dëgjoni një amerikan që thotë që racat nuk ekzistojnë, është sepse ai është i bardhë. Sepse vetëm për të bardhë nuk ekzistojnë racat në Amerikë. Pra, thotë sa gjëra që e provokojnë, kanë provokuar atje, mendoj që shqiptarëve do u flasi për gjëra të tjera, sidomos për pjesën e emigracionit. Emigracionit dhe historia e dashurisë që është pasaj universal, është jashtëzakonisht e bukur. Një fragment nga libri, për shembull, të Dashur Zezak, jo amerikan. Kur zgjidhni të vini në Amerikë, bëheni Zezak. Mjaft kundërshtuar. Mos do të thotë bëuni Zezak? Jo, ju bëheni. Bëheni Zezak. Mjaft kundërshtuar. Mjaft thatë jam Jamaikan apo Ganes. Amerikës nuk i bëhet vonë. Punë e madhe se nuk ishi Zezak në vendin tuaj. Tani jeni në Amerikë. Të gjithë kemi çastet tona të antarësimit në shoqatën e ish negër. Per. Po, ose i tjetër. Ose i tjetër për shumë që është aktuale se flet për një hebre. Për një hebre, flet për hebrejnë. Hebreu thotë nuk e dinte për çfarë bëhej fjalë, për Olimpiadën e Tiranisë. Është shpreha që përdorin amerikanët e zgjuar liberal që të bëjnë të ndihesh budalla dhe të mbyllësh gojen. Por në të vërtetë ekziston një olimpiadë, po thot, por në të vërtetë ekziston një olimpiadë e tiranisë. Pakicat racore amerikane, zezakët, hispanikët, aziatikët dhe hebrejt, të gjithë han mut nga të bardhë. Lloje të ndryshme muti, por prap mut ngelet. Secili beson në fshehtësi se han mutin më të ndyrë. Po. Dhe jo. Nuk ka ndonjë lig të bashkuar të shtyprave. Megjithatë, të gjithë mendojnë se janë më të mirë se zezakët, pasi sigurisht nuk janë të zinjtë.
Ej, që ka libri pa parë. Po unë të tha. Dhe një tjetër fragment, thjesht për ta mbyllur, kur vjen puna për të veshur mirë, kultura amerikane është aq e vetkënaqur, sa që jo vetëm nënvlefson idenë e paraqitjes mirë, por e ka kthyer këtë nënvlefsim në virtyt. I jemi shumë superior, pra të zën, modern, përparimtar, për ta vrarë mendjen se si u dukemi të tjerëve. Ne mund të veshim pijama në shkollë dhe të brëndshme në qendrën tregtare. A? Mm-hmm. Ka një zë të jashtëzakonshëm, është papar, është pak a shumë versioni jot femër. Mos e kuptot. Po, deri diku po, se është shumë provokuese, është edhe shumë e ndershme në gjërat që thot, shumë e çlirët. Mm. Nuk i bëhet vonë për asgjë. Bravo. Versioni jot femër ishte. Bukur, a? Kryeve, shumë. Mm. Se kështë gjurën e rrë. Gjina do të këshim parë si Shumë simpatike? Shumë e bukur. Shumë e bukur, Ledio. Ku ta gjeni ne tani Ledio ka të vështirë ta gjej. Ah, pse në Google më ato ta Google-oj. Tash Ledio po sa nxirin e kam. E Loreta i e pa parë. U gënaqem shumë. Jam në fund Loreta Sara që vjen më sjell një libër interesant në studio këtë radhë mësolli amerikane. Nga Chimamanda Ngozi Adichie. Përktheu Alina Karaulli. Karaulli. Botimet Pegi, Do më thënë e kësa kopertina cilë është? Një gocë me një pemë në kokë. Është, ka rënjët, ka dhe idetë. Qëpar janë idetë, qëpar janë rënjët, nga të vinë, sa të ndikojnë rënjët? Pema janë idetë, idetë jetë. Hmm? Pema janë idetë. Po, unë këshu e interpretoj unë, po. Qarë. Është e interpretu, është metaforë. Nga, kokit, nga koka, po pra. Lori e pëpar. Quri, para së të mbyllim? Qani. Por e dio. Ja. Kjo është? Shef, e lezeshme. E lezeshme. Kjo është Chimamanda, që ka bërë këtë librin që kam Loretën në studio, që më solli, Botimet Pegi. Kjo është Chimamanda Ngozi Adichie, me origjinë nga Nigeria. Dhe ti the që jeton midis Nigerisë dhe Amerikës. Është personazh në Amerikë, është amerikane tashmë, po ajo. Po të shtypësh në YouTube për shembin e saj, ban direkt dalë gjithë emisionet që kanë ftuar e gjitha. Ajo ka dy TED Talks, njëri nga ato, ne duhet jemi të gjithë feministë, është bërë edhe libër dhe është me ese, është botuar edhe në Shqipëri. Po feministe e flakt. Është feministe e flakt. Deri në eksagjerim. Nuk ka eksagjerim kur bëhet llaf për feminizëm, çani. Ka të shoqata feministe që janë deri në eksagjerim, që nuk ka, që e kalojnë sesën e masës. Dhe ti e di. Ka të eksagjeruara. Kjo mua më duket jashtëzakonisht racionale një gjë. Është racionale pra, dakor. Ta thash pra, është. Po duke pra, duke që kishte një tjetër. Është tallë, është provokuese, ajo tallë edhe feministët kur edhe bën me kas ndoshta këtë punë. E bën me kas. Është për un e firmoz gjithandaj, më thon do doja nuk e di se ç'do do jepja të vinte në Shqipëri, po është gjëja e vështirë, është personazh shumë e rëndësishëm. Vërtet? Mhm. Që e vështirë vetëm që ta jepte miratimin ndryshonin titullin. Po kush foli me to? Me agentët, se ne s'flasim me të, me agentët e saj. Po pritëm dy se se ju një muaj e ca. Se për dyshuar titullin. Po, sepse titulli original është Amerikana, është fjala nigeriane, tase ose sharsek, që këto përdorin kur kjo kthehet në atë. E thon ikmiti amerikane. A, po ne shqip do e themi amerikania, po ne mund ta themi edhe si gjë pozitive dhe si gjë negative, se varet nga konteksti, nga toni zërit se si e përdor ti. Dhe në fillim në origjinë kishim vendosur ta linim se Amerikana. Në të gjithë gjuhët pothuajse në të gjithë gjuhët kur zbotuar është lënë ai. Pastaj debati rr vendosim s'ka për ta kuptuar shqiptar, tham hajta shqiptarizojmë. Çike di sipura ime, më nuk ja themi thjesht. Bravo. Po, e mundesh të bëja një email shpjegues, ne pritëm në një muaj gjysmë që autorët na jepte miratinë, ndryshonim librin, të ndryshonim titullin. Se kanë ndryshim të madh për isë vërtetës, ëh. Nga Amerikana. Jo, mos është në shumë matë, po tem, që është personaj i rëndësishëm është zënë. Janë shumë të vështirë ta erë pas ere për t'i ndryshu këtë gjënë, e? Të një duke gjërët vogë ata i ka shumë gjërët, po. E ti për shumë me qëra fjallë, se më kujtove tani me këtë që e këta e kanë pak si talë se këtë Amerikana. Si gringo, pra, si gringo. Gringo të nuk është talë, e di sepse i quen Meksikanët gringo Amerikanët. I thonë gringo. Se më vonë e mësova. Po të futesh ta ashtu, se dhe unë kuptoja se ishte një kështu që kishte në konotacion pejorativ kështu jo. Sepse dikur në kohën që e ke pasur që patën luftra ata që pushtuan në Amerikë. Po, po, ka pasur luftë për Meksikanë, duke pa ushtarët amerikanë që hyjnë aty thoshin green go home. Ah. Gringo shkon në shtëpi, kthehu në shtëpi. Jo gringo, jo, green. Green, green, ju jeshilët. Po, jeshil, se ata ishin veshur me rroba jeshile. Jeshil kthehu në shtëpi. Green, i thoshin jeshil, kthehu në shtëpi. Dhe keni green go, po tani kanë ngjeru green go. Pa. Pra ka rënë ajo home, pa. Ka rënë gringo, okay. Gringo, për në fakt, originali, edhe në green go home, Pra nuk, në fakt nuk ka fare në lidhje me sharje. Jo, ata i thonë gringo kam bet nga kjo, shumë e bukur. Unë kujtoja se ishte pejorative. Edhe unë. Edhe unë se ti. E, o qëri me qëra fjala, se të të mbyllim.
Me gjithë lore, ti lore do jesh nesër? Nesër pu, në teatr? Jo, nisim në orë 19:00. Da ikës, da ikës në Zvicër, d'akord. Unë kam botuar Fermën e Kafshëve, kështu që urime që... Para sa mbyllë çurin me Fermën e Kafshëve, do të kujtoj që Auto Ademi, që është pjesë e emisionit, pjesë e stafit e emisionit 003, na ndihmon ne shumë të stafit, po dhe të ftuarit tanë që s'ka mundësi të vinë makina. Është një kompani e mjeteve të... Auto Ademi është një kompani që siguron mjetet e këmbimit zonja zotri, të makinave tuaja, dhe ne na ndihmon shumë prej kohësh tashmë, sepse sa që kemi nevojë që të përdorim makinat për të ftuarit tanë, po dhe për ne ngadonjëherë kur na mungojnë makinat tona, na ndihmon Auto Ademi që mund të gjeni me dy dyqane, një të Selvia dhe një të Komunës Parisit, me këtë numër telefoni që nxjerr Ledio në ekran. Faleminderit Auto Ademit që na shoqëron kaq shumë në këtë rrugëtim të gjatë. Çuni, Ferma e Kafshëve me dy fjalë, jemi në momentin e fundit. Dy fjalë, Orwelli. Do shohim nesër teatrin te Turbina. Romancieri më i rëndësishëm britanik i shekullit 20, ka lindur 1903-shin, Nimbi, dhe vdiq 1950-ën, dyja romanet e tij të famshme që është Ferma e Kafshëve, një allegori politike, edhe 1984, që është fantapolitik, ku ai parashikon në mënyrë absolute mekanizmat e shoqërive totalitare. Domethënë, edhe Ferma e Kafshëve është një rrethan në cilën kafshët ngrihen dhe bëjnë revolucion kundër njerëzve për t'i thënë gjëra sa më thjeshtë, siç i ke qejf ti. Dhe mbasi marrin pushtetin, prap brenda tyre fillon mekanizmi i autokracisë, fillon dhe shfaqet se edhe emrat i ka lënë Napoleoni, i cili bëhet bukur shumë princi i madh, dhe pra edhe kafshët përfundojnë njësoj si njerëzit, sepse kafshë dhe njerëz janë e njëjta gjë. Nuk kanë asnjë ndryshim me njëri tjetrin dhe gjithve i shijon gryksia për pushtet dhe mekanizmat e totalitarizmit janë gjithmonë po ato. Pra do të shohim një shfaqje ku është darktuese, ka shumë muzikë, ka shumë këngë, të bëra nga Bojkeni me gjithë Mijën, me që me Bojken Lako. Edhe Mija, edhe Mija, edhe e shoqja e Bojken Lakos, Mija, me regjinë Driane Dervishin, unë them është nga shfaqjet më të mira të këtyre 23 vjetëve të fundit. Edhe është gjuna vërtet me hum, sepse ka dhe këngë cilat atje do të kujtojnë ato me një lloj nostalgjie këngët e ish diktaturës. Ato që ne kemi pasur dikur, sepse në fund fundit edhe ne një lloj formati kafshë kemi pasur në atë kohë. Raja, turma, çardhaja që i këndonim pushtetit, i këndonim udhëheqësit. Me kjo është Ferma e Kafshëve, është shumë argëtuese, po është ka dhe një mesazh jashtëzakonisht të bukur. Pra zonja zotrinj, nesër dhe pas nesër, nëse do ketë nëse ka mbetë në një vend në fakt, do të kemi mbetë biletat e fundit. Besoj që duhet ketë. E mira është nxitojnë sepse nuk ka më. Te Turbina, siç e dini, pra keni një libër që na i solli Loreta, sot Loreta Berhami, mike e këtij emisioni, që quhet Amerikania, që zgjuat on business, do kënaqeni shumë, unë rrezova disa fragmente, po ka shumë më shumë se kaq. Kemi edhe një shfaqje Ferma e Kafshëve që na i kujton Çuni për nesër dhe për pas nesër në orën 7 darkës te Turbina. Bashkë takohemi të premten e ashme deri atëherë. Ruani veten, miq.